Udhëhecit politik të Kosovës thanë sot se Shqipëria dhe Kosova janë dy shtete të pavarura dhe si të tilla do të integrohen në strukturat euroatlantike. Ata i bën këto komente gjatë takimeve me pretendentin e fronit mbretëror të shqiptarëve Leka Zogu I parë, I cili tha gjatë vizitës që po zhvillon në Kosovë se kufit e saj me Shqipërinë janë vetëm një vijë në hartë, ndërsa të dy vendet tashmë janë të bashkuara si gishtat e një dore. Në Prishtinë njofton korrespondenti ynë atje Besim Abazi. Presidenti I Kosovës sot me Sediu tha sot se pavarësia e vendit është një akt historik që nuk nënkupton prishje të interesave të askujt. A I bëri të komente pas të takimit me pretendentin e fronit të shqiptarve Leka Zogu I parë, I cili po qëndron për një vizit disa ditë në Kosovë, gjatë së cilës ai do të shpallet edhe qytetarë nderi komunës Vitis, një qytet në lindje të Kosovës. Me vizitën e parë të tij në Kosovë pas shpalljes së pavarësisë së saj, ai tha se kufiri ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë është vetëm një vijë në hartë dhe nuk e ka më peshën e kufirit. Unë besoj do të ketë një rezistencë nga shtetet e BE-s, që në shojmë kufi. Po, ju thash, është një visë për më një hartë, nuk është një nërshini më. A hënë Shqipënia e Kosova si dy shtete ose si dja, nuk është një rëshimi më. Unë besoj se është I bashkume. Automatikisht është I bashkume. Është si dy gjishta në një dorë. Presidenti Kosovës, Admir Sediu, tha ndërkaj se Kosova dhe Shqipëria janë dy realitetet arsyeshme të kohës. Të dyja shtetet, tha ai, do të bashkunojnë për t'i bërë kufit të pavarësishëm, sikurse edhe me vende tjera të rajonit, përfshirë në të ardhme edhe Serbinë. Natyrisht, Kosova ka qenë dhe mbetet një zgjidhje racionale, ju e dini, për shumë arsye dhe pavarësia Kosovës është një akt historik që nën kupton kundërshti dhe prishje të interesave të kërkuar. Kosova është një realitet që duhet të angazhojnë qytetarët e saj, është një vend që është njohur nga 57 vende deri tash, ndërkombëtarisht, dhe do të kemi proceset njohje dhe materie dhe I gëzojmë këtë fakt. Edhe udhëheqësi opozitar Ramush Radina, kryetari I Aleancës për Rëndërimin e Kosovës, tha se është synimi të dyja palëve shtimi I bashkëpunimit në pajtim me standardet evropiane. Me I thellu bashkëpunimin mes Kosovës dhe Shqipërisë në gjitha aspektet ose mundësitë që ekzistojnë. Duke u bazu në modelin evropian edhe në instrumentet e metoda që Evropa I ka në përdorim për integrim ndërsjell. Të dyja palët vlerësohen lart hyrjen në Shqipërisë në NATO duke shfaqur bindjen për një integrim të shpejtë të Shqipërisë dhe Kosovës në strukturat euroatlantike. Për zërin Amerikës, Besim Abasi, Prishtinë.